Përshëndetje dhe mirë se erdhët në program. Për shqiptarët, kudo ku janë, javët e nëntorit shënojnë base periudhën më festive. Më 22 nëntor, këtu shënohet unifikimi i alfabetit dhe sigurisht base ngjarja më unifikuese për identitetin modern shqiptar. Por gjithashtu edhe 28 nëntori, dita e flamurit dhe shpallja e pavarësisë së Shqipërisë që shkon për tej themelimit të shtetit shqiptar, sepse ishte një nga realizimet e idealeve të rilindasve shqiptar. Por kohet të fundit, personalisht më bëhet shpesh pyetja nga bashkëqytetar Maqedonas, madje edhe koleg, që për mua do të duhet ta dinin më tashmë historinë, se përse sipas tyre datat dhe historitë shqiptare shënohen, vlerësohen apo edhe gëzohen arritjes shqiptare jashtë Maqedonisë së Veriut. Realisht, mbase edhe kemi një lodhje nga justifikimet dhe sqarimet, por po duket se po bëhet sërish e nevojshme sqarimi i ngritjeve dhe rënjeve të shqiptarëve në histori, sepse historia nuk është vetëm e ndritur. Besoj se sot, për të gjithë, ne në mënyrë krejt të veçantë do tentojmë edhe të zbulojmë detajet e reja të historisë me të ftuarin në studion. Kam nderin që i ftuar të jetë dhe të bashkëbisedoj bashkë me zotin Neratin Ceka, arkeolog, profesor, gjithashtu politikan, deri pak vitesh, por aktualisht edhe drejtues projektesh në Akademinë e Shkencave. Dhe profesor, jam vërte i nderuar që jeni në studio, se është era e parë që jeni në këtë studio në televizion në Alsat dhe te programi 200. Faleminderit dhe edhe për mua është kënaqësi. Profesor, do ta fillojmë e pa e dëgjuar të hyrjen, por do ta filloj me 22 nëntorin, sepse jemi këtu në Shkup dhe ju jeni se këtu shënohen shumë këto ditë, po sidomos 22 nëntori, madje është dhe festë shtetërore. Ja për të sqaruar për të gjithë edhe një herë, sa e rëndësishme është kjo datë për shqiptarët kudo ku janë? Besoj që ajo që bashkon gjithë shqiptarët të zhdjua dhe veçanërisht zhdjua e shkruar. Dhe përpjekjet për ta shkruar gjuhën, paktën historikisht fillojnë me formën e pagëzimit, pa lëngjit që shkruan latinisht me ato defektet që pavarësisht se ishte vetëm një fjali, dhe pastaj me Gjon Buzukun, i cili sajon një pjesë të alfabetit, në kohën që akoma s'ka kishin filluar shtu shkronjat, pra kemi të bëjmë me libra që shkruesh me dorë, dhe mundohet që disa shenja të gjuhës Shqipe, gjuha Shqipe ndoshta është më e pasura me tinguj, kur mendojmë që alfabetet e tjere kanë nga 26-27, duke filluar nga latinishtja, Shqipja është një, me të vërtet, është një orkestër e tërë tingujsh, edhe besoj që Kongresi i Manastirit i futi gjithë shqiptarët në një orkestër të vetme. Pra ka një dirigjent dhe kjo është alfabeti. Edhe sigurisht ne e dim, ja dhe ka një foto nga, besoj nga figurat e larta të Kongresit. Bëhet shpesh pyetja pse në manastir, ju jeni dhe historian, jeni arkeolog, e thashë edhe në çeljet të programit, po territoret e shteteve atëre nuk funksiononin si sot, dhe manastiri ishte një qendër e rëndësishme edhe e shqiptarve. Patjetër ishte stacioni më i madh i fundit për shkuar në Konstantinopol. Duhet kuptuar që një pjesë e mirë e lëvizjes nacional, po themi, nacionalitet asaj kohe i ka fillesat në Stamboll. Shoqëria e shkruajtorit shkronja shqip apo apo të thotë shoqëria drita e Stambollit, atje ishte një infrashëri i famshëm që mori licencën e parë për shkollën e parë shqipe në Korçë, por mos harrojmë që manastiri ishte prapë vendi ku takoheshin gjithë rrugët që çonin për në kryeqytetin e perandorisë osmane, por ku kishte një lëvizje të madhe për gjuhën shqipe, mos harrojmë që këtu ishte shkolla e famshme qiriazve, që iluminizmi i vërtet i gjuhës shqipe, i kulturës shqipe, në atë kohë ishte manastiri, pra nuk është një gjë krejt e rastit. Do të bëjmë këtu një shkëputje dhe rikthehemi më njëherë të dashur teleshikues, do të vazhdojmë me një shikim të historisë. Do të fillojmë me antikitetin, me arkeologjin ku ju jeni edhe më ekspert i fushës, por pas shkëputjes, na dishni. Jemi rikthyer në studio ku kam derin që këtu me mua sot është arkeologu profesori Neratin Ceka. Profesor, ju në fakt jeni arkitekt dhe jeni marrë me shumë studime dhe zbulime.
Dhe në qovë se i bëjmë në pak minuta një shfletim histori, sigurisht do të fillojmë nga Ilirët. Sa ka zbulime të mjaftushme për të treguar një vimësi nga Ilirët deri më sot e Shqiptarët? E di që pyetja është për një sesion të madh shkencor, me gjitha të e bëj sepse si që tam, kanë rëndësi shpjegimet e profesionistëve si juve. Po, duhet them që kur flasim për Ilir, kemi të bëjmë një popullsi jashtëzakonisht të madhe, siç janë slavët, siç janë latinët apo siç janë trakët, janë krahas grekëve dhe trakëve, Ilirët janë popullsia më e madhe e Ballkanit. Në asaj kohë, nuk duhet të nisemi nga vendi që zënë shqiptarët sot. Vendi i atëshëm fillonte nga Venecia edhe mbaronte në gjirin e artës. Pastaj nga Bregdeti, shtrihesh pastaj deri në Rodope. Dhe pikrisht Maqedonia e Veriut, siç thamë për alfabetin, është vendi ku takohen katër formacionet më të rëndësishme ilire. Pra në liqenin e Orit, me qendër në Orin e sotëm që ishte Lihniti i dikurshëm, me kulturën e Trebinishtit, ishte mbretëria ilire, ajo që mban emrin e ilirëve. Kufi me të, dhe në Shkup, ku jemi, ishte mbretëria Dardane, një mbretëri shumë e rëndësishme, e vetëm ja që vuri një fre Maqedonisë. Maqedonia shkoi deri në Azi, por më në veri për shkak të Dardanëve nuk u ngjit kurrë. Pastaj në zonën e manastirës sotme ishte mbretëria e Linkesëve. Në pjesën qendrore kemi Pelagoninë, një nga vendet e kulturës më që nga Neoliti deri në shekullin e 6-5, dhe pastaj në luginën e sipërme të Vardarit janë Penestët, në Tetovën edhe Kërçovën e sotme. Pra kemi takim të formacionëve më të rëndësishme politike ilire edhe të themi diversitetit kulturor ilir. Pikërisht këtu me që më bët pyetjen si kalohet nga Ilirët tek shqiptarët. Ne jemi të sigurt që kjo është merite e qytetërimit krijuar. Pra, Ilirët ishin një popull i kulturuar edhe këtu. Kjo është zona nga zonat më të kulturuara ilire të antikitetit. Dhe qendresa ndaj asimilimit romak, këtu vendos një nga legioni 5 i romak që ndikoi shumë për romanizimin e një pjesë të popullsisë, siç ishte edhe në Prishtinë, ku u vendosën prapë në zonë afër Prishtinës, kishte përsëri një garnizon tjetër romak. Por ndryshe nga shumë vende të tjera, siç ndodhi me dakët që u romanizuan, me trakët që u zhdukën fare nga historia, këtu kemi një vazhdimësi e cila provohet kryesisht nga arkeologjia. Pra nuk kemi asnjë ndërprerje kulturore edhe ku jemi. Këtu kalohet, sidomos në zona më studiuar, zona e liqenit. Aty kemi një kalim që nga periudha romake në periudhën e mesjetës së hershme pas një ndërprerje. Tani do t'ju ndërpres këtu, sepse në historiografinë maqedonase apo edhe në interpretimet nuk thuhet një gjë e tillë. Pretendohet se është një kulturë tjetër që nuk ka të bëjë me Ilirët apo qoftë edhe në vimësi me shqiptarët e sotme. Kur i thoni ju këto fakte, a janë të pranuara edhe nga arkeologët të tjerë, nga studiues të tjerë ndërkombëtar përveç neve shqiptarëve që i themi për shkak. Unë mendoj që nga pikpamja e studimit kulturës materiale, nëse e referohemi studimeve të hershme, kur s'kishte ndodhur ndarja e Jugosllavisë, apo ndarja e Jugosllavisë solli një farë reinterpretimi nacionalist të burimeve arkeologjike. Po po themi studimet janë në Vuliçi, që është përpara, po themi është i gjysmës së parë të shekullit 20, natyrisht nuk e diskuton që kultura e Maqedonisë veriut sotëm ishte dominuar nga kultura ilire. Nuk përjashtojmë ndikimet trake që vinë nga Lindja apo ndikimet greke që vinë nga Maqedonia. Por në përgjithësi këtu është pranuar me Mikulçiçi, që është një arkeolog i përmasave ndërkombëtare. Përsëri e kemi të qartë prezencën e kulturës ilire, për të vazhduar pastaj edhe me Lahtov, që është gërmusi i Trebenishtit, përsëri dhe aty e kemi të qartë, i kemi të bëjmë me kulturë ilire. Unë mendoj që interpretimet për të acopzuar kulturën ilire, gjë që s'ndodh me kulturën trake, nuk ka asnjë diskutim
me kulturën trake. Pse? Sepse kulturë, popullësia trake nuk ka më trashëgimtar, u zhduk si popullësi. Pra nuk ka një interpretim politik të burimeve arkeologike. Kjo ndodh me Ilirët, sepse Ilirët janë pararësit e shqiptarëve ose shqiptarët pasarësit Ilirëve. Unë mendoj që është një mënyrë e gabuar interpretimit, unë mendoj që popullësia po marr Maqedoninë e Veriut. Fakti ka një ndërthurje të kaq kulturave, pra ka kulturën Ilire, ka kulturën trake që ndikon, sidomos në pjesën lindore, ka kulturën greke që ndikon që vjen nga jugu. Dhe fakti që si pronar të kësaj kulture sot janë shqiptarë dhe maqedona, se kjo është një vlerë e jashtëzakonshme për të dy këto popullsi. Pra janë pronar, janë bashkëpronar. Duhet kujdesin të dy palet për këtë kulturë dhe të mos merren me diskutime që janë apo si janë pasardhës të Ilirëve, shqiptarë, apo janë apo si janë maqedona. Apo këtë popull që ju i përmendët lidhen ose jo me maqedonasit, me atë që sot quajnë maqedonas. Këtu ka diskutime dhe prandaj ju pyes edhe për një arsye tjetër që do ta them tani, sepse ndoshta bariera gjuhësore, po ndoshta edhe e mos dëshira për të kuptuar, shpesh në historiografinë, në studiuesit arkeolog, ajo që del në opinion, nuk kuptohet se historiografia shqiptare ose studiuesit e arkeologjisë shqiptare në fakt nuk fshehin ose nuk tregojnë gjëra që nuk ekzistojnë për shembull në Shqipëri. Dhe më kujtohet një debat që edhe ju keni marrë pjesë, ku për shembull hapur thoni që Apollonia i përket pak a shumë një kulturë greke. Dhe ne nuk e themi, pavarësisht që është sot në Shqipëri, që ajo i përket kulturës shqiptare në kuptimin e vimësi si që shpjeguat. Patjetër, unë mendoj që në këtë rast është vlerë. Do në diversiteti kulturor është vlerë. Dhe ne nuk kemi pse mohojmë faktin që atje erdhën grekët, u vendosën koloni, por mbajtën u bën pjesë e qytetërimit të prapatokës, në gjithë pikpamjet. Edhe Ilirët kanë banuar në Apolloni, dhe grekët kanë infiltruar në zonë, kanë përçuar kulturën e tyre, dhe kjo e pasuroi kulturën Ilirë. Unë kam bërë gërmime në Bylis, dhe çfarë ndodh? Kultura e Bylisit është ndikohet nga kultura e Apollonis, por i ndryshon modele. Teatri i Bylisit për shumë duket në pamjen e parë sikur është si Apollonia, apo ka një ndërtim krejt tjetër. Vetë organizimi i hapësirës në Bylis është krejt i ndryshëm nga i Apollonis. Pra, si që ndodhë dhe sot, çdo popull merr nga kultura globale, që është kultura që kanë bazë kulturën europiane, euroamerikane, do thoja, me ndikimet që vijnë nga Amerika, por çdo popull e ka interpretuar në mënyrën e vet, dhe kjo është vlerë. Kishte edhe një debat në Shqipëri për Butrintin, apo jo, nëse i përket kësaj linje ose jo, dhe ju kishit qëndrime më të qarta në debat në Shqipëri. Po e rikthej për të sqaruar edhe për opinionin e gjerë, por edhe për opinionin shkencor, se në fakt ka mendime të ndryshme dhe thuhen hapur dhe pa komplekse. Kjo ndodh sepse ata që marrin guximin, të bëjnë interpretimin, nuk njohin materialin konkret. Unë kam bërë gërmime arkeologjike, kam drejtuar ekspeditën në Butrint dhe e di gjithë historinë e Butrintit. Nuk vinë të pyesin, po i nxjerrin nga librat e shekullit 19. Dhe si e interpretojnë, thotë është greko-romake. Dhe Butrinti nuk është as grek, por romak ka pjesën e tij. Si fillon Butrinti? Butrinti fillon si një vendbanim vendas, në qinkon e bronzit. Pastaj vin nga Korkyra, nga Korfuzi që janë grek. Themelojnë atë që quhet Emporion, një vend ku shisin mallrat. Dhe vendasit që ishin kaonët, janë barbar, jo grek. Saranda e sot me gjitha e Pelgo dhe edhe Bregdeti, e pushtojnë në fund të shekullit 5, përfitojnë nga lufta grekot, nga lufta midis Spartës dhe Athinës, dhe pushtojnë qytet dhe ndërtojnë qytetin nga fillimi. Ai qytet që këta thonë që është grek, nuk është grek. Grekët ishin, po kishin një qendër shumë të vogël. E morën Kaonët dhe bën qytet. Dhe ai është qytet Kaon. Dhe këta që njohin vetëm si përfaqjen e historisë, nuk kanë hyrë në thellësi siç hym ne. Natyrisht që bën një interpretim të gabuar. Sigurisht që historia është e madhe dhe e gjatë, dhe do të bëjmë një shfletim të shpejtë. Do t'ju pyes edhe për mesjetën, ku ndoshta ndodhin edhe keq kuptimet më të mëdha, sepse edhe mbamendja është më e afërt, apo ka lidhje edhe ku sigurisht ka edhe shumë interpretime që bëhen edhe nëpërmjet fesë. Por fillimisht ka pas diskutime
edhe për rolin e Skënderbeut, madje është sfiduar fjala vjen roli ti apo origjina e ti apo çfarë ka dashur të arrijë, edhe ndoshta nga vetë shqiptarët. Si e shikoni ju këtë pjesë të historisë, sepse lidhet apo edhe me flamurin edhe me gjithë identitetin siç e dim ne sot, siç e dim ne sot shqiptarët. Tani duhet të themi të vërtetë madhe që Skënderbeu nuk u ruajt nga shqiptarët. Shumë pak legenda kanë mbetur nga koha Skënderbeu, sepse vetë koha, zhdukja arkive, ndjekja qyteteve, që erdhi se rezultati pushtimeve që pasuan pas vdekjes së Skënderbeut, bëri që në Shqipëri nuk u ruajt asnjë dokument për Skënderbeun. Dhe gjithë dokumentet u ruajtën në Venecia, u ruajtën në Napoli, u ruajtën në Rom, si veçanërisht në Vatikan, dhe në bazë të tyre u krijua figura e Skënderbeut. Nuk e krijuan shqiptarët. I vetmi që bërë një libër për Skënderbeun ishte Barleti. Ndikoi shumë edhe në drejtime të tjera. Por ata që ndërtuan mitin e Skënderbeut, është një mit i bazuar në histori, nuk është një si Wilhelm Tell që nuk e dim ka qenë apo s'ka qenë. Dhe prapë është një mit. Çdo popull ka nevojë për një mit. Nuk është miti negativ, siç e quajmë nganjëherë. Pra, mitin e Skënderbeut e krijoi Europa për të thënë që edhe një popull i vogël, siç është rasti i Ukrainës sot, mund të rezistojë një fuqi të madhe nëse motivohet për lirinë. Liria është vlera që krijon popullin, nuk është sklavëria. Pra kjo është historia e Skënderbeut. Nëse do merremi pastaj me detajet, duhet të futemi në kohë. Familja e Skënderbeut ishte nga Dibra. Pra një pjesë i takon. Edhe Kastrioti janë në anën tjetër kufirit, por prona ishte prona e Skënderbeut, ishte e familjes Kastriot, ishte e Dibra. Dhe unë jam plot 100% i sigurt që vjen që andej. Dhe fakti që nëna e tij ishte nga Maqedonia prap, nga Pologu. Dhe tani të merrem me Vojsavën, dhe me emrat, gjithë emrat e familjes Skënderbeut vinë nga Vojsava, sepse Skënderbeu rrite nga një familje thjesht. Pra, gjyshi i Skënderbeut, Pal Kastrioti, del, por nuk është një figurë e madhe. Këta janë familje që krijohen nga sundimtarët të vegjël dhe ka nevojë për krushki të mëdha. Vojsava ishte, brez pas brezi, vinte nga familje dhe mëdha të Konstantinopolit. Pra kishte origjinë mbretërore. Dhe prandaj flamuri i Skënderbeut çfarë ka? Ka shqiptojnë dy krenore. Nuk ka të bëj fare me as me shqip as me shqipe, ka të bëj me faktin që gruaja e tij i kishte sjell gjak perandorak. Pra ishte simboli i Konstantinopolit. Kishte vinte nga paleologët edhe nga familjet e mëdha. Dhe kjo është historia. Dhe ne merremi, u martua, ishte slave, apo si se kishte asnjë rëndësi kjo. Rëndësi ka që është hero shqiptar, sigurisht që e thot 100 herë, edhe në letrën e tij që thot, në qovë se nuk na gabojnë, kronika tona ne vim nga një fis i lavdishëm dhe i mendonte që ishte pasar si Piros, Piros madhë dhe quante veten, edhe Arbër, po edhe Pirot, sepse Piri i Mesjetës kishte kryeqytet Durrësin. Dhe ne nga një nuk dim ca detaje se si historia zhvendoset, apo jo si që është edhe rasti Maqedonisë. Maqedonia e vërtet ishte jashtë kufive të sotme, por emri saj u përhapë dhe mori, sot jeton si shtet këtu, atje është një provincë. Kjo është Maqedonia shtetërore, me flamurë, me simbolet. Për të përmbyllë këtë fazë, profesor, si që dhe e thoni, edhe historia e Skënderbeut, por edhe antikiteti, pak a shumë edhe ato, pranohen edhe në historiografitë botërore, edhe në shkencën e arkeologjisë, si të tilla. Kjo është ideja. Pra nuk është historiografia shqiptare apo shkenca e arkeologjisë shkon në kundërshtim me shkencën botërore. Absolutisht. Arkeologjia shqiptare ka provuar që Skënderbeu kishte fortifikime, kishte kala, kemi gërmuar Stellushin, kemi gërmuar në Petralba, kemi gërmuar në Kruj, kemi gërmuar në Lezhë, duke kërkuar varrin e Skënderbeut, dhe sot dim që ka një vend ku ka qenë varrosur. Nuk e dim për gjithë princërit e tjerë. Pra, arkeologjia dhe dokumentat e shkruara kanë vërtetuar që Skënderbeut, jo vetëm që nuk është një figurë e sajuar, por është shumë më e madhe, do thoja, se sa ajo që dim për të. Pra është një, po ju them një detaj, e dini ju që ka marrë nga Napoli dhe ka marrë
një orkestër me muzikë të kohës edhe ka dhënë koncert në Kruj. Muzikë klasike e kohës, e shekullit 15, sa për linte muzika e parë italiane e rilindjes. Edhe këte nuk imaginojmë dot. Palengjulli ishte edhe kryepeshkop, por ishte edhe ambasadori i tij dhe ishte njeriu i parë që shkruajti Shqipen. Paktën nga ato që dim sot, me siguri ka pas dhe tjerë. Pra, duhet kemi imaginatën për të thënë që ky hero nuk ishte vetëm sigur dilte nga një kasolle. Pavarësisht se ndoshta filmat e tregojnë dhe më shumë se kaq, me pallate, nuk ka pas pallate. S'pa dikon. Por ishte njeriu i kohës, ishte njeriu europian. Dhe edhe në motivi i tij kryesor thonte që ne pak a shumë do ruajmë qytetërimin europian. Ka luftuar, i ka thënë dhe, siç thotë dhe sot Zelenski, në qoftë se bie Ukraina, rrezikohet qytetërimi europian. Dhe ai ka thënë disa herë, në kontrast nga herë me interesat e Vatikanit dhe Venedikut, që unë nuk përmbroj vetëm shqiptarët, unë përmbroj Europën. Do të bëjmë një shkëputje këtu, profesor, do të vazhdojmë me pjesë tjera të historisë, me Bizantin, me Rilindjen, dhe sidomos ato kesh kuptimet e kohës të fundit të historisë që ndoshta Ballkani ngatëron më shumë. Por pas pak na ndiqni të dashur teleshikues. Profesorit e arkeologun Eritan Ceka është në studio. Profesor, po flasim për historinë dhe ndoshta kesh kuptime të ndryshme, interpretime të ndryshme lidhen sidomos në kohën e Bizantit. Ndoshta sepse atëherë fillon të dominoj edhe motivi fetar. Me gjitha të, tek shqiptarët në histori nuk ka që ndoshta aq e fuqishëm. Si e vlerësoni nga aspekti histori këtë periud të historisë dhe si ka lëvizur shqiptarët gjatë kësaj periude? Mendoj që është një periud që akoma është në studime sipër. Edhe nuk është parë në shumë lloj shmërinë e saj. Sepse Shqipëria, unë nuk dua të flas vetëm Shqipërinë, me që jemi në Shkup, këtu është pjesë e këtij areali të madh ku qytetërimi shqiptar është, po themi, ka përthithur edhe kulturat e tjera ku bën pjesë dhe kultura që do ta quaja maqedonase, në kuptimin e mirëfillt të një kulture e cila lind në shekullin e 9 me shtetin bullgar. Është një kulturë që nuk është studiuar sa duhet. Nganjëherë është edhe për Maqedoninë e Veriut, në vend që studiohet kjo kulturë, ky qytetërim, është krishterimi i parë i slavëve, i bëhet tamam këtë territor, dhe ka një diagonal që arrin deri në Vlorë, ka lënë shenjat e veta, dhe tani po e studiojmë. Në konferencën që patëm përpara dy javë, është arkeologu, një nga arkeologët tonë të njohur, Skënder Musha, që patë një kumtesë mbi qytetërimin bullgar në Shqipëri. Imaginoni tani një arkeolog bullgar apo maqedonas të bëj për qytetërimin shqiptar në Maqedoni. Ne do t'i kalojmë këto ndarje, në qoftë se duam me të vërtet, kuptojmë që kjo është një vlerë e përbashkët, dhe atëherë duhet sillemi në këtë mënyrë në studimet tona. Pra, shka ndodhur me shqiptarët gjatë mesjetës? Kanë vazhduar të jetojnë dhe vetëm arkeologia mund të studiojë atë që quhet periudha e errët. Që shekulli 7 dhe 8 nuk ka asnjë dokument, as për Maqedoninë, as për Shqipërinë, dhe kjo është një veçori që lidhet me fenomene që nuk janë studiuar akoma. Ka mendimi që në këtë kohë ka pas epidemi kolere, ndryshime klimaterike, ulje temperaturave, rritje i lagështisë, cilët kanë bërë që të kalohet një ekonomi të mbyllur natyrore. Pra, u ndërpre lëvizja, lëvizet e mëdha, rruga Egnatia u prish, nuk ekzistonte më, filloi një lloj, po themi, vetizolimi i komuniteteve, i cili zgjati gati për dy shekuj. Por është vetëm arkeologjia që nëpërmjet gjurmëve materiale që janë zbulohen rilindja e qytetit, mbaron qytetërimi antik, mbyllet historia e qytetërimit të madh antik që ishte lidhur me perandorinë romake dhe fillon dhe hapet qytetërimi i ri që është europian që me Karlin e Madh po themi fillimi i europianizimit dhe me perandorin bizantine dhe perandorin bulgare. Këto janë tre fenomenet cilët dhanë shkak për lindjen e Europës në atë ku jemi ne, ku janë shqiptarët, ku janë
Makedonasit, ku janë greket dhe ku janë bulgarët. Krijohet shpesh edhe një lloj interpretimi nëpërmjet fesë, ku duke marrë parasysh elementin fetar fillimisht, apo interpretohet qoftë historia, qoftë ajo çfarë ka ndodhur. Megjithatë, gjatë kohës së Bizantit, ne kur shkojmë në Shqipëri dhe jo vetëm edhe në vende tjera, shohim shumë manastire, shumë kisha ku zeografë shqiptar apo kanë pikturuar dhe kanë qenë pjesë e asaj kulture. Së fundmi, për shkakun dëgjojmë zëra që Kosova ose një pjesë e kishave edhe atje, disi ka lënë për hir të interpretimeve të sotme, anash duke mos thënë që edhe ata janë trashëgimi të një periudhe të caktuar ku etnit siç e njohim sot nuk kanë ekzistuar apo jo. Patje, këtu me që po flasim për keq interpretime, keq çka ka ndodhur në Kosovë nganjëherë, sidomos pas çlirimit të Kosovës, unë kam parë kisha paleokristiane, janë kisha të bëra midis shekullit 4 dhe 6, janë para ardhjes slavëve, kur s'kishte slavë, mbroheshin nga un miku me mendimin që do vinë të prishin shqiptarët. Ishin, po themi, kisha paleokristiane zbuluara nga grumimet arkeologjike. Edhe këto, edhe në listën e monumenteve që vijeshin në mbrojtje nga un miku, kishte plot kisha paleokristiane që nuk kanë bënë me serbët. Nga atje duhet pranojmë që kisha nuk ishte kufi. Ju e dini që ka kisha greke në Etiopi, apo jo? Po, qoftë edhe në Jeruzalem. Apo ka kisha serbe, edhe kisha shqiptare, ka pasur në malin e shenjtë. Vllai i Skënderbeut ishte murg në një kishë që kishin hapur shqiptarët në malin Athos. Dhe kjo ka vazhduar deri kur krijuan shtetet nacionale. Pra kisha nuk ishte kufi. Si që ishte edhe kisha katolike, edhe kisha ortodoxe, kjo ishin ekumenike, pra ishin të përbotshme. Pra ndaj, nuk ka asgjë që të themi që në qovë se Gračanica është një themelim serb, kjo nuk do thotë që është tokë serbe. Kisha dhe kombi janë dy gjërat ndryshme, edhe në mesjet, nuk përzien me njëra tjetër. Kjo është një koncept i vonë që fillon veçarisht me krijimin e shtetit nacionale, pas vitit 1830, kur krijua rreth në vitet 30, shekullin 19, edhe Greqia, edhe Serbia, që janë dy vëndet cilët janë u këthyen në shtete teokratike, kur më rëndësi në sundimin politik kishte kisha, se kishte vetë mbreti nga njerë. Pra ndaj, unë mendoj që koha e teokracis, e shteteve cilët mundohen që të ndërtohen mbi besimin fetar, ka kohë që ka mbaruar. Se e përmend këtë, se identiteti shqiptar i sotëm më shpesh thuhet që nuk është e bazuar te feja, ndërkohë që ndoshta vendet më ortodokse si Greqia apo Serbët apo edhe Maqedonia si deri diku e lidhin identitetin të lidhur me fenë. Dhe kjo çështje ka dhe rëndësi profesor, sepse lidhet edhe me rilindjen, ku shumë nga figurat të rilindjes shqiptare në fakt ishin nga përkatësi të ndryshme etnike, pikërisht sepse nuk ishte dominante. Por do të alus regjin, të shfaqim një fotografi të Onufrit, që është shumë e hershme, në fakt një punim të ti, që është do shta ikona e vetme në botë që ka një kishë dhe një xhami, që tregon me vitet të tëra në fakt këtë identitet për të cilin e flasim, ku feja nuk ka qenë aq dominante në identitet. Jemi akoma në shumë dhe 16, më dhënë jemi sa po përhape islamizmi, cili nuk është pritur negativisht nga shqiptarët. Për thëndë vërtetën, këtu jemi në një popull që ndryshë nga popullet e tjerë, për arsye që unë nuk duhet futem, por është pritur në mënyrë kretë natyrshme. Përhapja islamizmit në Shqipëri nuk është marë si sfit, nuk është marë si dhunë, bile ka të dhëna që është dhe për para pushtimit, ka dokumentet të regonit dhe para pushtimit, nuk është e domosdoshme ka ardhë me pushtusin, si që janë prehapur në përgjithësi fetë, përveç krishterimit që ishte the e atyre që kundërshtonin pushtimet, kundërshtonin sundimin, dhe islamizmi në fillim ka ardhur në mënyrën kretë normale si besim, si, po themë, ushqim shpirtëror. Dhe mendoj që është një vlerë e veçantë e shqiptarëve, që kanë ruetur këtë dhe në ditë e sotme. Pra, kur feja nuk ka qenë motiv për çarjen në Shqipëri. Familjet
Nga njerë, edhe sot, dihet që e njëta familie, gjysma kanë ndjekur fen islame, gjysma fen krishtere, nuk martohen midis tyre, i shkojnë njëri tjetrit për dasma, për bakije, për gjitha, dhe edhe kjo ndodhe me fshatrat, kjo ndodhe, unë jam vi nga Elbasani, nga kala Elbasanit, ku vi nga familjet që ishin bektashiane, pra a ishte theja që zotronte islame brënda kalas, dhe ishte zakon që çdo djalë që linte një familje muslimane, vinte një nga familje krishtere dhe i priste flokët. Bësh nun, dhe nun i babaj tim, që është Hasan Ceka, pra është me një emër tipik musliman, i ka prerë flokët një person i krishterë, që është Lefnosi, që u bë pastaj një nga themelusit, unë nuk e di duhet këtë qenë edhe në Kongres të Manastirit, dhe ka qenë një nga ministrat e qeverisë parë shqiptare të Ismail Kemal. Tani, e përmenda këtë kalim të historisë në këtë lojë mënyre, sepse kur flasim për rilindjen, dhe do të kalim të kjo periud, shpesh dhe vinë pytjet këtu në Maqedoni nga bashkëqytetarët tanë, sepse ne duhet t'i gëzojmë, apo të shënojmë, sidomos pjesën e rilindjen, ku në fakt do shta është kulmi i ati shqiptarizmit e cilin ne njohim sot. Dhe po të shohësh figurat, këtu janë disa, janë apo me prejardje të ndryshme fetare. Si duhet parë profesori Lindja e shqiptarve që nuk ka vepruar sipas shteteve apo sipas gjeografisë të sotme? Se apo e thash edhe në bashkëbisedimin tonë që bëm, shpesh thuhet pse duhet na infrashë për shkakun të shënohet këtu më bëhet pyetje. Harrojm një gjë që kjo zhvillohesh brenda perandorisë osmane, nuk është që zhvillohesh në Tiranë, Tirana s'ka asnjë rëndësi. Shqipëria e sotme ka luajtur rolin minimal në lëvizjen kombëtare, sepse gjithë qendrat e mëdha ku ishin përqendruar shqiptarët, për shkak të thohet qyteti më i madh shqiptar i asaj kohe ishte Konstantinopoli. Mendoj që ishin rreth 500.000 shqiptar që jetonin në Konstantinopol. Ai ishte edhe sot ruhet akoma kujtimi dhe bile ka lagjet sot, me nëse do shkonin në pazarin e mbyllur të Stambollit. Stambollit atje janë gjithë nga Tetova, nga Gostivari, edhe flasin folë shqip me ata dhe jenë regull. Pra, kjo ka qenë perandoria osmane, dhe brënda kësaj, natyrisht që intelektualit më të shquar, Ismail Kemali, Naim Frashri, Abdul Frashri, Samiu i famshëm, është një, në radhë parë ishte intelektual i perandorisë osmane, Artusi i parë i fjalorit enciklopedik në perandorisë osmane. Pra, kjo shpjegon dhe faktin që lëvizja kombëtare, idet nuk lindin nga fshati, apo nga qytetet rudimentare shqiptare. Qyteti më i rëndësishëm në atë kohë nuk ishte as Tirana, por ishin qendrat e vilajete, pra ishte Shkupi si qendër vilajeti, Janina si qendër vilajeti, Selaniku. Gjyqi im ka lindur në Selanik, nëna ime ka lindur në Selanik, në komunitetin shqiptar. Pra, atje ishte inteligjente edhe, Gjagjaj në nëstime ishte një nga patriotet e mëdhej të asaj kohë, në që ka vepronte në Selanik, ishte drejtori i shkollës së arteve, të bukurat të Selanikut. Dhe kështu që kjo shpjegon faktin që hutohemi nga herë, dhe presim që pa tjetë do mlidhesh në Tiran, apo do mlidhesh në Vlorë, edhe ku ishte gati 100% popullësia shqiptare. Jo, lëvizja ishte atje ku ishin intelektualet. Për këtë, edhe kjo ka ndodhur edhe me Maqedonasin. Besoj që edhe historia e Maqedonisë, me Ilindenin e famshëm, me lëvizjet e tyre, ngjanë si dy pika ujë lëvizjes kombëtare shqiptare. Për shembull, një nga ngjarjet historike që interpretohet, për të cilin ka përplasje, apo historike, është lidhja e Prizrenit, ndërkohë që nuk ka të bëj fare çfarë kanë dashtarin shqiptarët kundër të tjerëve në Ballkanin e sotëm. Absolutisht, më mendoj që gjithë nuk është vetëm lidhja, po gjithë historia që pason lidhjen, betejat e famshme, të Shtimljes, të Kaçanikut, janë
janë beteja, jo vetëm për lirinë e shqiptarëve, janë beteja për gjithë lirinë e Ballkanit. Duhet të mendojmë që sakrifica e shqiptarëve që paguan më shtrenjtë se gjithë janë mira të vrarë në këto beteja. Mos harrojmë që shqiptarët kur erdhën edhe më vonë, shohim fotografitë janë Shkup, tek kurudha e Shkupit dhe e detyruan dhe Turqinë të bëjnë reforma të mëdha. Jetonin në një shtet kalbur, i cili rrezikonte me rënën e tij rrezikonte gjithë popullsitë dhe popullsitë më të rrezikuara kanë qenë popullsitë më të vogla. Katandisën të vogla për pikrisht për shkak të këtij rënimi. Pra u coptuan nga shtetet i dolën më herët, secili mori pjesë, i morën po pak i kanë marrë maqedonasve apo jo. Tani duhet ta themi këtë vërtet, nuk janë vetëm shqiptarët që humbën nga dalja vonë nga perandoria osmane, humbën dhe maqedonat, kanë humbur pothuajse gjysmën e territorit, gjysmën e popullsisë tyre kanë humbur. Nuk po themi se kush shtet ja marrë, ja mori. Dhe kjo është arsyeja që lidhja prezidentarinë duhet parë se një lëvizje jo vetëm shqiptarëve, ishte një lëvizje për iluminizëm, lëvizje për shërim dhe nuk e bën njerëz të thjeshtë, ata ata që kanë bërë, kënë brënda sa shpis, vinin nga Stambolli një pjesë, lanë postet e tyre, që kishin në administratën turke. Dhe ishin në postet e larta? Ishin në postet e larta, komandant ushtarak, edhe drejtues të vilajeteve të gjithë. Vasopasha kishte qenë drejtonte Libanin e sotëm, që ishte një perle perandorisë osmane. Edhe erdhi dhe bërë atë poezinë e famshme që feja shqiptare është shqiptaria. Pra, duhet ta konceptojmë jo si një lëvizje thjesht të qeleshëve të bardha, që shikojmë më herë apo jo. Se ata, po dhe sidomos jo kundër absolutistëve, sepse kishte të bëjë me perandorinë ose me fundin e perandorisë. Asnjë dokument i tyre nuk është drejtuar kundër tyre, asnjë fjalim i tyre, asnjë rrjesht në shkrimet e tyre të gjithë. Të Sami Prashit, të Abdyl Prashit, të drejtuesve të Vaso Pashës, nuk ka asgjë kundër të tjerëve. Sigurisht, një nga datat e rëndësishme për shqiptarët është shpallja e pavarësisë, dhe këtu firmëtar të shpallës e pavarësisë ka dhe shumë personalitete që janë nga Maqedonia e Veriut, apo sidomos zona e Strugës, e Dibrës, e Ohrit. Pa tjetër. Por përsëri ndodh në një periudhë historike që nuk ka ekzistuar Maqedonia si shtet e sotëm dhe këtu kur interpretohet historia nga dita e sotme lindin keq kuptimet. A ka një gjë të keqe që shqiptarët këtu ta festojnë pavarësinë e Shqipërisë? Pikërisht edhe nga gjithë ky kontekst një ngjarje historike, siç thash, ajo pavarësi nuk u shpall kundër sidomos kundër Maqedonisë në mënyrë absolute. S'ka pas asnjë. Natyrisht u shpallë kundër Turqisë që i mbante në një regjim të kalbur, me rrezike të mëdha, jo vetëm me humbje të mëdha ekonomike edhe morale, por edhe me humbje të mëdha njerëzore dhe territoriale. Pra, i vetmi vend kundër të cilit u drejtua kjo lëvizje ishte pushteti osman, nuk po them turk, se nuk është identik turk dhe osman, janë dy gjëra të ndryshme. Dhe nuk ka pas kur asnjë, madje as kundër grekëve, apo që kishin marrë një pjesë të territoreve shqiptare, madje as kundër serbëve, që kishin marrë një pjesë dhe kishin përzën një pjesë të popullsisë që jetonte në Sandžak edhe në Novi Pazar, janë ata që quhen sot mbajnë akoma edhe mbiemrin Muhaxhiri. Janë gjithë, domethënë ata me qeleshe të bardha që ishin përzën që nga tokat cilët i filloi politika e spastrimit etnik që s'ka ndodhur kur në Shqipëri. Asnjë jo shqiptar nuk është larguar nga asnjë lloj qeveria nga Shqipëria. Nuk mund të themi një familje të vetme që për arsye të përkatësisë tjetër etnike të ketë qenë viktim e pastrimit etnik. Vetëm Shqipëria s'ka pas kur asnjëherë në historinë e saj një pastrim etnik vetëm. Sigurisht nuk kemi kohë për të folur edhe për pjesë të tjera të historisë, profesor. Lufta e dytë botërore është një fazë tjetër ku shqiptarët u përfshin. Kjo do ishte me interes, por nuk kemi kohë sot,
sepse krijohet mendimi që shqiptarët në Maqedoni, në trepat e Maqedonisë veriu të kishin atko, pjesë e Jugosllavisë nuk kanë qenë antifashist. Po kjo është e vërtet, po sepse kjo, jo vetëm që nuk është e vërtet, po është një shpifje e rrezikshme që bëhet shqiptarëve për të identifikuar me fashistët, gjë e kanë bërë edhe grekët për çamrin, edhe kanë bërë të justifikuar rastet e politikave të spastrimit etnik, që për fat mirë janë arshivuar. Nuk mund të themi që Maqedonia sotme është ka bagazhin, ka këtë bagazh. Profesorja, këtu ka një keq kuptim të madh, sidomos në interpretimet që bëhet sot, se lufta nacional çlirimtare e kohës dhe lufta antifashiste, më mirë thënë, ndoshta lidhet edhe me komunizmin që pasoi. Por në fakt ishte një nga veprimet më civilizuese të kohës, sepse ishte kundër një regjimi që ishte shfarosës. Dhe shpesh kjo nuk theksohet sa duhet, apo jo? Patjetër, ne në Shqipëri themi që Shqipëria sot me lind nga antifashizmi, por nuk identifikohet me komunizmin. Gabimi është që antifashizmi identifikohet me komunizmin, që është një anti-tjetër, është anti-njerëzor, themi komunizmi praktik, komunizmi zbatuar, nuk po flas për filozofinë që është krejt një gjë tjetër. Dhe kjo duhet, besoj që duhet jetë pjesë e kulturës së brezit të rritë. Të kuptoj që Europa e sotme rrjet nga antifashizmi, por jo si reagim nda një ideologie, por nda një sistemi politik. Edhe sot ka Parti Komuniste, edhe sot janë të lira. Dhe ja ta themi këtu, një keq kuptim është sepse gjatë asaj periude, për shkak të pushtimeve që bëheshin, u bashkuan territoret ku jetojnë shqiptarët dhe u krijua iluzioni se në fakt është ajo një vend, një Shqipëri e cila, ose një Shqiptari e cila i përmblidhte të gjithë shqiptarët kudo ku jeni. Po kjo nuk u bë për interes të shqiptarëve. Shiko, kjo, po themi, kjo do realizohet vetëm në Evropën e Bashkuar. Don kjo ka qenë, po themi, një ideal normal, si kanë pas gjithë popujt, kanë pas një ideal për të pasur shtetet e tyre nacionale, po asnjë kom nuk e ka realizuar për thënë të vërtetën. Në Gjermanët kanë humbur një pjesë të tokave tyre, çekët kanë humbur pjesë të tokave. Dakor, po nuk duhet t'jam veshim si meritë pushtuesve atë bashkë. Kjo është pjesë e historisë e cila po korrigjohet. Pra, Europa e Bashkuar në një farë mënyrë korrigjon dhe gabimet e historisë. Dhe ne duhet jemi të përgatitur për këtë lloj psikologjie. Edhe kjo është e nevojshme për ata që për një Ballkan që po futet si një rezervë e re, si një bateri e re për një Europë që i kanë rënë pak bateritë, për thënë vërtetën. Pra, Ballkani, ideja ime, ashtu si se shohun entuziazmin që ka sidomos gjermanët dhe francezët, cilët janë përgjegjës, janë themelusit e kësaj Europe, pa i shikojnë Ballkanin si një rezervë të re entuziazmi. Sepse sondazhet tregojnë që jemi gati 100% për Europën. Për interpretimin historik gjithmonë do të jetë i vështirë, krejt në fund do ta mbyllim me Kosovën, sepse për mos të hyrë më thellë, Kosovën e kemi parë në ditët tona, do më të njemi dëshmitar të asaj, por interpretimet historike edhe për këtë ngjarje janë të ndryshme sot e kësaj dite. Mendoni që krejt në fund profesor historia do të mund të shihet me një ftohtësi për të cilin ju flisni dhe faktet të prezentohen pa interpretime politike? U mendoj që rasti Kosovës është një rast kur historia korrigjohet. Pra është një gabim historik që Kosova u la jashtë territorit. Kosova e ka bërë Shqipërinë, në fakt. Shqipëria, si ide, ka lindur me lidhjen e Prizrenit pikërisht në Kosovë. Sakrificat më të mëdha për Shqipërinë i kanë bërë popullësia e Kosovës, e ka vuetur më shumë. Besoj që është korrigjuar historia, por jo as kundër serbëve, as kundër popujve të tjerë. Unë besoj që është një shpresë, është një mesazh i mirë për një Europë e cila do të arshivojë gjithë historitë e dhimbshme, historitë e këqija të Ballkanit. Profesor, sigurisht që mund të bisedonim edhe për shumë çështje tjera, por shumë shpejt interpretuam ose i thënë disa fakte historike, si ishe shkenca shqiptare këto çështje, me të vetmin qëllim për të kuptuar se në fakt transparenca është aty. Paragjykimi ekziston, apo gjithmonë që kur i thonë shqiptarë këto gjë, ndoshta anojnë nga ana shqiptare, me gjitha të
më mërmendje që nuk duhet më të ketë komplekse për këtë çështje, sepse si shtatë dhe ju historiografia botërore i pranon më këtë fakt apo jo. Patjetër, un kam ardhur për këtë punë bashkë me kolegët e mi për të prezantuar projekte të mëdha që ka Akademia e Shkencave, që janë projekte të gjithë shqiptarëve. E para është historia e shqiptarëve, nuk do kemi më histori të Shqipërisë, do të bëjmë historinë e shqiptarëve në Europën e popujve, jo në Europën e etnive të veçanta. Fjalori i madh i gjuhës shqipe, që është një fjalor me një thesar të vërtet, enciklopedia shqiptare, që është i vetmi vend, i vetmi kombë që nuk ka enciklopedinë e vet, ka filluar punën. Besoj që këtu prandaj erdhëm për të prezantuar tek jetën intelektual, ishte plot salla sot, të cilët do jenë pjesë e këtyre projekteve. Për këto projekte do të flasim sërish në programe të tjera. Profesor Neritan Ceka, ju faleminderit shumë që ishit pjesë e programit. Faleminderit për ftesën bërë dhe përshëndes gjithë ndjekësit e këtij televizioni të jashtëzakonshëm. E kemi humbur këtë televizion në Shqipëri dhe gëzojmë që gjithë gjallë edhe fuqishëm në Maqedoni. Faleminderit shumë. Të dashur telespektues, këtu po mbylli programin. Bashkë do të jemi sërish javën që vjen. Mirupafshim.